السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفاندريم صلوات وسلامة بين أمير صلى الله عليه وسلم دريم. أظري مت يج دهارة ينتليتا بر إيجون توم بر نفسين توم. نشو ميت الراسة كمي وشترسي بر تيا إيمبو نوار ويتسون تبهم دنيا أظريم. سيدو موس problemi ma i madh është tak adhurimet obligative. Aty nuk duhet me pas mirë kuptim, por duhet me pas detyrim të nefsit ton, të egos ton për të i bë ato adhurime. Mirë po, ajo që flasim na është për adhurimet vullnetare. Edhe aty ka nevojë njeriu të jetë i vëmendshëm, i kujdesshëm dhe të mundohet të përpiqet që t'ia imponon vetes dhe pastaj ajo t'i bëhet shpejt. Shikoni çka thotë Imam Al-Qayyim rahimahullah. Njeriu vazhdon të ketë vështirësi në realizimin e adhurimeve derisa, nëse ai vazhdon t'i bën ato, derisa t'i don ato dhe të ambientohet me to. Atëherë, Allahu i madhërisëm qënë melaqe e cila e shtyn drejt adhurimeve, e zgjon nga gjumi për to, e largon pendejave dhe muhabeteve drejt tyre, do nuk e lën me qenë një muhabet penges nga namazi i ti, një loj hokej penges nga namazi i ti, një loj futbol penges nga namazi i ti. Po as gjumi që njeri u në gjumë nuk është i vetëdijshëm, nuk mund tjetë penges për të zgju natën për t'i falë dy rekate e namaz. Pse? Se me laqet e shtyjnë drejt tyre dhe thot fuqishëm. Thot Allahu Gjellal, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, dhe ata që përpiqen, mundohen, angazhohen rrugën tonë, ne do t'ju udhëzojm ata në rrugët tona. Andaj mundohu, përpiqu, orvatu, bën sabër, lutë Allahun, sepse aq sa më tepër robi i afrohet Allahut subhanahu wa taala, aq më tepër e shijon ëmbëlsinë e adhurimit. E shijon kënaqësinë e këtij adhurimit. Andaj në këtë situatë edhe gjumi jot, edhe zgjimi jot kanë shije, sepse kjo të ndihmon ty të realizosh premtimin e Allahut xhelal, falanuhyannahu hayatan tayyibah. A njeri ka për të tu jetë të kanëshme në këtë dunjë. Kush? A që besën Allahun dhe banë vepra të mira. Andaj, të dashu vlazër të ndërur motra, kujdesuni për adhurimet, mos i leni mazdore, insistoni në to, dhe mundoni të shijoni ato për të pas një jetë të kanëshme në këtë botë, e inshallah të Allahun në shpërblet në gjenet. Zotë i shpërblet, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.